Pse ju keni ndjekur zhvillimet e fundit në Izrael, sot kemi një kundër ofensiv, autokolona është drejt ripit Gazës. Çfar do të ndodhë për tek sajt? Vazhdoj të mbetem mendimit që konfliktet territoriale, kufitare dhe etnike kanë vetëm dy zgjidhje. O zgjidhen me luft, o zgjidhen me marrëveshje. O zgjidhen me konflikt ushtarak, o zgjidhen me dialog. Çështja është që zgjidhja e parë që është lufta, gjithmonë shkon në favor të më të fortit. Pra, gjithmonë me luft, problemin kufitar e zgjidh ai i cili është më i fort ushtarakisht. Tani të vim tek konflikti i fundit, i cili mori shkas nga sulmi i Hamasit në disa zona të cilat pretendon që duan çliruar dhe që janë territor i palestinezëve, sipas pretendimit të Hamasit. Çështja është, a e ka forcën ushtarake Hamasi që territore të cilat i pushtoi për disa orë ti mbaj, a është aq i fortë ushtarakisht Hamasi që të imponoj një zgjidhje ushtarake dhe të zgjidh ushtarakisht çështjen e formimit të shtetit palestinez dhe të kufive territorial të Palestinës? Çdo analist që do të bënte sot një koment të tillë dhe do të jepte opinion, përgjigjen do ta kishte jo, Hamasi nuk i ka sot kapacitetet ushtarake për ta zgjidhur dhe për të imponuar Izraelit dhe partnerëve të Izraelit një zgjidhje ushtarake.